Marja e një sër masash që do të garantojnë mbarvajtjen e sezonit veror, kanë qenë në fokus të një takimi të fundit të zhvilluar në prefektur, sipas udhëzimeve të dhëna nga kryeministri i vendit Edi Rama. Pjesë e takimit ishin anëtar të task forcës ndërinstitucionale të sezonit veror në nivel qarku, si dhe komiteti rajonal i zhvillimit të turizmit, të thirrur nga prefektin Erti Ljole, për të diskutuar mbi ecurinë e deritanishme të mbarvajtjes së sezonit veror, si dhe për vijimin e administrimit sa më të mirë të tij. Në një postim në rrjetin social Facebook, Jole bën me dije se gjatë takimit u bën një vlerësim për bashkëpunimin ndërinstitucional, si dhe u diskutua mbi detyrat që duhen realizuar deri në mbyllje të sezonit turistik veror, sikurse janë garantimi i rendit dhe sigurisë publike në zonat turistike, ofrimi i shërbimeve të kujdesit shëndetësor, vijimi i aksionit të pastrimit në territorin e çdo bashkie, garantimi i furnizimit pa ndërprerje me energji elektrike dhe ujë të pishëm, kontrollet për higjienë të lartë në subjekte turistike, masat për menaxhimin e mbetjeve në zonat turistike dhe mbrojtjen nga ndotja akustike, ushtrimi i vazhdueshëm i kontrollit në të gjitha stacionet e plazhit në vijën breg liqenore të tjerë. Në fjalën e tij, prefekti citon: Thira sot në prefektur, antarët e task forcës ndërinstitucionale të sezonit turistik veror në nivel qarku, në zbatim të urdhrit të kryeministrit për të diskutuar rreth ecurisë së deritanishme të mbarvajtjes së sezonit veror, por më së shumti për vijimin e administrimit sa më të mirë të sezonit veror. Rajoni ynë përbën një pjesë mjaftë rëndësishme të destinacioneve turistike në vend. Korça është tashmë vizituar në çdo stin, po Gradeci është i lidhur më së shumti me turizmin veror, ndërkohë që interesi i vizitorëve po orientohet edhe drejt natyrës e klimës malore të Kolonjës, Maliqit, Pustecit e Devollit. Jemi ende në mes të sezonit turistik veror dhe rajoni ynë vijon të vizitohet nga shumë turist vendase të huaj, ndaj është detyre të gjithve ne që të sigurohemi se ofrimi i shërbimeve ndaj qytetarve është sa më cilësor dhe mjedisi sa më mikpritës. Prefekti Jole edhe një herë ka kërkuar nga përfaqësuesit institucional që të zbatojnë të gjitha detyrat e ngarkuara për mbarvajtjen e sezonit turistik veror 2023, si dhe më shumë punë për promovimin e turizmit.